nuk ka mundësi ta anashkrojnë dietar apo. Nga ata që thonë unë e marr nga Kurani nga Sunneti, këta janë ignorantë apo. Qase nuk është e mundshme, nuk është e mundshme një njerëz i cili nuk i ka elementet e duhura apo nuk i ka mjetet e duhura që të marr nga Kurani nga Sunneti. Është e mundshme diçka të përgjithshme që çdo kush mund e merr atë. Falë namazin obligim, nuk kanë më vetë dietar. Është e dishme, largon nga amoraliteti, është e qartë që s'bën. Kto normalisht çdo musliman që lexon Kur'anin e kupton. Mirë, po njohë dispozitave, rregullave që kanë të bëjnë me shumë çështje në Islam. Apo zgjidhe shumë probleme që nuk janë në mënyrë të qartë apo të shpjeguara në Kur'an, po janë në mënyrë të përgjithshme si rregulla, e që pastaj nga këto rregulla dietar kanë dhënë dispozita. Kjo nuk mund të bëhet pa dietar. Nëse kët nuk e pason, s'ke çare pa pasu kët. Nëse kët nuk e ndjek, e ndjek dikën tjetër. Ti mund të shëditesh në botën e dietare, po s'ke çare përmes dikujt pa ndjek të vërtetën. Është e pamundshme apo? Prandaj mendoj që mënyrat e tjera të sjelljes janë të rrezikshme për vetë individin edhe për ata që domthonë mendojnë se është kështu, për shkak se ata janë më afër devijimit se udhëzimit.